Shumë dalë vëllam Prishtina, din. A, du me thonë... Mos, mos për na mashtrojmë për këtu se këtu... A, madh, mali madhë. Po na dhe trijen a pak edhe në mua është të ndër. Kua da që t'nisësh, edhe që t'u në Prishtina, po njen. Se une kam lidhe këtu. Thu i bushim ka qu. I bush. Edhe ata e din. Kër ju njështi? A ne përmendojmë. Mirë, a te bojmë një për hajrë, se po më duket që... Une kësha bojmë një për hajrë, e kësha zgatë dorën, dhe me thonë, njonit që shë thashë në 5.000 veç ndorja që. Veç për ka? Për njonin. Kjo ka me ndonë adim 5.000 me në dhonë eve, a kjo abës këtë pasunin e merë? A që ajo kënë eve ka posë më në ra? Jo, bre, jo, nuk ja marë këtë pasunin, a e ka dhe hisën e vetë. Se dime, po më doke të peka që... A ma te ke po, më në shu distancu prej neve, burë tash. Po, i kaftoh pak raporte. Ja, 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 kur se valla jo dojnë. Jo dojnë. Hajtë ko, burë. Hala jo dojnë. Hajtë për hajtë, për hajtë. Për hajtë, për hajtë. A ko për mushavina, se enda. Dhe me të meqit për hajtë që thonë. Hajtë, hajtë më s'ki gojnë. Po të gojnë, shtë në gjithë që buë. Po në që arroza, po shkojnë Gala u bua, po, se jena mundu atin edhe me tregua dhe par vlera tona, se ende. Pash, pash, pash. Halal ju kuf, halal ju kuf. Po shkujem, po hajem pra bur. Po, këshum shku në Burger King, e këshum rrugë. Fandere që ishit, po besoj që e kemi trajtu si kërkes bukur mirë. Shumë fandere, se të na nuk e di që kemi dalvish, po shpresoj që kemi dalë mirë. Mirë, be, mirë. Që ato e kom pak si me gajli. I bosh e i knasën ti. Unë jam, unë si i bosh po të foli, jam shumë i knasën. Bile edhe herë kësha po të qenë që të bicikë. Gjithmonë fitim me dollë. Ka po silësh po jenë në fitim. Ja, ja, ja. Unë e qeve edhe në hupa, po të kalëzësh. Po në hotre të në po të qef të banisë, atë aty, që ja dhash për njonin 5.000. Qysh për njonin burë, atë e dytë? Po dhe mi, ja, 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 e thash në fillimën, e thash në e thash për njonin që ku i ka mirë, atë liti këthen. Por dhëtë më në tha ndigove. Njua është për të dytë, ofreta ke për të dytë. Por në ketë ndigove burë. Në dhëtë më ja pagu startin ka 5.000 euro. Për të dytë burë. Që me mujtë këta me hi marveshë më ndaj me përshekë. I ka mundosh me në rejtë në dërshyë atë. Jo, bre, burë, veshë ju ka nga tru me siguri. Falem derës. Ta o zemën, ti e djali mi. Se pjesën tjetër banka më ndaj. A po, ha? Po më dhonë ka mundësi, ha? Po, ka. Po, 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 bre, kejtë, o, Prishtina, mali madhë. Shka që e abës, do më njënë. Se më njështë e falenderës, burë. Hajde, heqë, mështë ja unin, heqë. Po, shka e ti që e abës ujës, po, thotë. Hajde, që ka do me më kohë, mërë pekta. Së më bushe me më kohë. Falenderë, falenderë që ishe. Gje miren. Shumë gje miren. Zemra ujë. Kanë qef me bo mirë. Fantastik je, fikrima. E kanë edhe një hallë, po të kanë zëjë drejtë, kanë edhe një hallë. Po e më hajri. Po, ha? Po, 28 vjetë është. Kartës. Okej. E jam interesu. Për nejë nip tonin e menuva që? Jo, ja, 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 për veti edhe ato, po... Ajo kështu, kom qef adin pak ma mjështu, se në pick-up nuk kom qef me qi. Oshtë me gjudo, është aaa. Okej. Oshtë shumë e famshme është. Kartës është, po t'kallëzaj. Lërë pamësje, më dhonë i e fenë... E vështresja, më dojë, kam atë me të udat e mija.